Sot po përgatisim byrek ose pite. Në një inë hedhim miellin. Së pari do të hedhim pak miell. E pastaj miellin gradualisht do ta shtojmë nga pak nga pak. Vazhdojmë dhe shtojmë një lukë të mesme kryp. Këtu do hedh edhe ujin, uj i vakët. Gradualisht, ujin do të ashtojmë tek miele. Kështu do të formojmë brom, duke e përzier në fillim me lukë e pastaj do të përzijem edhe me dorë. Vazhdojmë kështu shtojmë ujen, gjithsej për këtë recet do të përdori 300 ml uj. Vazhdojmë miellin gradualisht nga pak duke e përzier. Prapërsisht për këtë recet kam përdor 400 gram miell, por gjithmonë miellin do ta kontrolloni. Brumin e kam mbulu me najlon foli edhe do t'a lë kështu për 5 deri në 10 minuta që të pushoj në një ambient të ngrohtë. Pastaj, pas 10 minutave, brumin e ndojmë në dy pjesë të barabarta. Kështu do të formojmë dy kuleç. Vazhdojmë edhe se cilin pjesë që po e shikoni këtu do t'i japim formën e rumbullakët. Dhe si që për shikoni, brumi kalshuar, mjaftu e shëm, edhe tani është bërë elastik. Formoni kështu kulaqat, gjithsej dy kulaqa, e pastaj se cilin kulaq do të tholojna edhe do të qelim në një madhësi që do të shikoni tani. Hedhim pak miel, e pastaj kulaqin do të hapim në një pejtë të rumbullakët, por jo shumë të madhe, si që mund të shikoni këtu në video në një masi si kjo këtu. Pastaj, pejtën e lyej me vaj. Edhe kështu, ka me lan pejtën me pushu mirë për afërsisht 20 minuta ose 15 minuta, ju do e kontrolloni se kur brumi është lëshuar mjaftueshëm. Unë këtu si që po e shikoni, të dy pejtat e të holuara i kam lanë që të pushojnë për 20 minuta, edhe këtu i kam lanë të kjo peceta që të mos ngjiten për tavoline. Pejtat i lanë me pushu 15 deri në 20 minuta. Deri sa brumi pushon, unë po përgatis edhe mbushjen për këtë byrek. Këtu kemi spinaqin, gjithsej 400 gram spinaq, një lukë të mesme me kryp. Pastaj, spinaqin vazhdojmë edhe do e ngjeshim pak kështu me dorë, pra e përzine. Edhe kështu spinaqi do të zbutet. Pasi e kemi gati, vazhdojmë shtojmë këtu një vez. Pastaj e shtojmë gjizën, gjithmonë gjizë do i shtoni si pas dëshirës suaj, por gjithmonë duke e kontroluar. Dhe pasi që ta përzijem mirë me lukë, atëherë do ta shikojmë nëse do të ketë nevoj që mbushjes apo hargjit të përgatitur, t'i shtojmë kos ose jo. Unë do t'i shtoj për afërsisht 4 deri në 5 lukë kos dhe do t'a provoj nëse do të ketë nevoj për me i shtu ma shumë ose jo. Të gjithë përbërësit, pastaj do t'i përzijem mirë e mirë që të bashkohen me kosen. Dhe kështu ne po e përgatisim mbushjen për birekun. Mbushje me spinaq, me gjizë, kos e kështu me radhë. Tani e kemi gati, e largojmë anash. Vazhdoj, tani edhe bëjmë hapjen e pejtës së parë. Si që po e shikoni, hapjen e pejtës së parë e bëjmë me dorë. Edhe tani vazhdojmë edhe hapim një pejtë të madhe.
sa të shkoj brume. Është kjo një mënyrë tjetër e përgatitjes së birekut që vërtet bëhet shumë i mirë. Ky lloj burekut pra bëhet i hollë. Petën e kemi hapur siç mund ta vëreni. Peta e parë, e dyta është atje duke pushuar akoma. Tani, petën unë e lyj me vaj. E spërkatim pra pak me vaj kështu, me lugë. E pastaj lakojmë anët, duke i bërë bashkë kështu siç po e shikoni. Vazhdojmë edhe me anën tjetër, e kthejmë kështu. Dhe pasi që e kemi kthyer, e afrojmë njëra afër tjetrës. Dhe siç po e shikoni, brumi është bërë shumë i mirë. Përsëri e spërkatni nga pak me vaj. E pastaj do e kthejmë sërish në këtë mënyrë kështu. Kapim majat edhe rrotulloni kështu. Kështu do t'i japim në formë byrekut. Edhe do t'a lak kështu sa tepsia. Unë do të pjeki në tepsi të shporetit të rrymës, si kjo këtu, që e kam lyer me margarin. Pas e kemi vendos petën e parë, mundoni që petën të afroni në skaj të tepsis. Kështu. Kështu do t'a afrojmë në skajet e tepsis. E pastaj, byrekun e mbushim me hargjin që e kemi përgatitur pak më parë. Kështu do t'a shpërndajmë në të gjithë tepsin. Ju mund t'i hedhni më shumë hargj nëse doni, ose mund t'i hedhni edhe më pak si pas dëshirës. Por ju them se kjo mënyrë e përgatitjes së byrekut do bëhet shumë shumë e mirë. Por sigurisht që edhe përvoja e bën të vetën. Dhe si që mund t'a vëreni, tani vazhdojmë me petën e dytë. Në të njëjtën mënyrë, do t'a hapim edhe petën e dytë. Dhe këtu pra jemi në fond dhe kemi ardhur në përfundim të petës së dytë. Skajet i afrojmë njëra me tjetërën. E pastaj, petën e dytë do e kthej nga ana tjetër kështu. Kjo duhet të jetë sipër. Si që po e shikoni, e kemi hedhur edhe petën e ditë në tepsi, pra e kemi shtrirë, po i bëjmë bashkë të gjitha skajet, nuk i kthejmë rreth, por kështu do t'a lajmë. E lyeni me vaj, e pastaj e fusim në furë për t'a pjekur, në temperaturë 250 gradë, prafërsisht për 10 deri në 12 minuta, gjithmonë do t'a kontrolloni. Çfarë është me rëndësi, gjithmonë furra e shpuretit, duhet të jetë e nxehur në temperaturë 250 gradë që pitja apo byreku t'ju bëhet kështu i mirë. Unë mbi do t'a lyj veç me pak vaj për t'a zbutur, por mund t'a vëreni dhe t'a shikoni se sa byrek i mirë që është bërë. I holl edhe është pjekur shumë mirë. Nëse gjatë pjekjes gjithmonë përshtatni temperaturën që byreku t'ju del kaq i mirë, 250 gradë. Dhe furra duhet të jetë e nxehur mirë. Kjo ishte e gjitha. Mirëmbëjtje.